Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të vërë ndalesë shpenzimeve të partive politike për balotazhin e 9 nëntorit. Në një vendim të marrë me procedurë qarkulluese, KQZ ka përcaktuar që çdo subjekt politik në komunat ku garon në raundin e dytë nuk mund të shpenzojë më shumë se 2 euro për çdo votues të regjistruar. Në total, shuma e lejuar arrin në 2.633.000 euro, pasi në listat e votuesve janë regjistruar mbi 1.316.000 qytetarë. Kjo do të thotë se partitë do të duhet të jenë më të kujdesshme me buxhetin, e ndoshta edhe më kreative në mënyrën se e bëjnë fushatën. Fushata e balotazhit do të zgjasë vetëm 7 ditë, nga 3 deri në 9 nëntor. Pyetja që mbetet është, a do ta ndaloj ky kufizim garën e shpenzimeve të mëdha, apo thjesht do të zhvendos atë në rrugë të padeklaruara? Në fund, nuk është e rëndësishme sa para harxhon, por sa besim fiton.